nuk ka nevojë të ndalet hesh në mjekësi familjare, kur obligohet ose kur trajtohet si rast për klinikën e infektives. Rregulli është që sasi më lajmë të punktit më të afërt. Sepse tash janë disa smundje infektive që fillojnë shumë shpejt, një rapide. Shpesh edhe në gjatë ushtrimeve që mbajmë studenta, mundohemi që ato smundje që janë përmendura sikur se sepsa, që është smundje shumë jetëkërcënuese, rrezikshme se mbyt pacientin për çështje orësh, jo ditëve, është orësh. Mundohemi që t'i sqaroj mënyrë më të thjeshtë të mundur që ata të mbajnë mend. Sepse nuk është e thonë ata me dalin infektolog nesër, ata do dalin sigurisht me lëmi të tjera, mirë po s'po të mbajnë mend për neve diçka që nëse vjen kontakt me asnjë patologji tek pacienti dëshëm të reagojnë me ku të duhet dhe si duhet. Nuk preferohet me ordën drejt në infektive pa uzim apo pa referim të mjekut familial apo të edhe të mjekëve tjerë, sepse shembull mund pacienti me shku ka probleme. Po pacienti i cili ka sulmu gjarme. Po, mirë, mu për këtë bile këmë sedu shpesh dhe me studenta, qka me bëhë... Sepse është ko shumë e shkurë, dheri sa e të shkon të kë... E vërtit, po prapë se prapë, vetëm nësë është relacioni A dhe B, B ja është klinika infektive dhe A është në mjekësia familjare, nësë relacioni përzom që është në i njëjtë, hajde në të mund me armë për ndryshe, nësë relacioni A është ma ofër se B-ja, atër gjithës si me shku të racioni i parë, dhe më thonë, ose punkti i parë, që ofte dhe në fshatë atje, se që atje ka me mundimin e parë. So, shumë një pak është kuaj gjatë për me arë dhe në klinikë efektive, për me marën serumin e anti-viper, ose kundër hëllimimit e gjarë, për shakë se i do të më thonë kortikosteroidin, fillim, të pastrohet plaka, sepse normal çdo kafshim i qoftë i kafshëve të ndryshme, insekte, apo gjarpnit, këtë ras gjarpnit, apo kafshimit të qenit, do të trajtohet nga aspekti i dezinfektimit të plagës. Kushtet normale është me ujë dhe me sapun, sidomos ble kafshimi i qenit, të cilën te na fatkeqësisht ende nuk është duke promovu, do thonë është pastrimi i thjeshtë, me ujë thjeshtë dhe me sapun. Është puna më e mirë që e bën, do thonë mjeku ndaj pacientit atje në mjekësin familjar ose punktin ku punon, pastaj merret uzimi dhe dërgohet në qendrë klinike, të evaluohet matutja ka nevojë për intervenim sepse vartet nga plaga. Do njëherë vim pacientën me kafshim të qenit, cila do mund shumë pak është mindë si vrejet, është gërvishje. Unë është rast i letë. Shikohet historia e vaksinimit, a ka marrë së fundi, nësë është marrë në 5 vite ka marrë të alin, dhe më thonë, nuk ka nevoj për vaksinim, sepse ka imunitet, mund të vetë imunitet a bolin, mirë për përndryshe, booster doza i pëtë kur ka kalu 5 vitin. Kushtë të tek gjarë, një është pak ma fatmirësisht, krejt pacientë që vinë tek na, vinë me referim, do më thonë, nuk vinë drejt të na, kanë morë ndime në parë atje, kanë morë dhe vonë terapinë me kortikosteroid, besa kanë, shpesh kanë do që ja kanë dhonë atalë të bolinën, vaksinimi për kundër të anusit, edhe kanë referu të na. Fati që nuk kemi pas të rasit të vdekjes me kafshim qapit, kanë shku mirë, se fundi kemi pas disa rasit, do më thonë që kanë qenë me pizkim qapit, bile se patëm pas një rasit, dërkuvat e studentat mi pa, hematoma komplet të krahët, ma qenë, dhe i sa është bajegin i ku, përshyrën e pacientë është pak e rronë, sepse a i friksohet që ka pëndohet me krahën të mjë, po në basi edema, filloj mu tërhik, nuk pat nevojt që të ndërhyjën nga aspekti kirurgjis plastike, sepse nëse kemi një edem ekstrem të madhe, fillon të bëhet kompromitimi i inëve gjohu dhe i nervave, dhe atër duhet të ndërhyjët të hapet, të bëhet në mund fasciktomia, bëhet prerja e lekurës, dhe i rësat të arritë e fascia, të bëhet hapja fascia, që të lejohet, që të kryohet edema, edhe të këthet pastaj gjendja në normale, e kjo që lypë kohë, sepse inflamacioni, në këtë rast, kryon punë në vetë nuk.